Betejë ndaj gjuhës dhe të metrave që i ka gjuha. Gjuha kjo cop e vogël e mishit, ti që bën ibadetin e madh 17 orën pa ngrënë dhe pa pi, jenë rrezik që me këtë cop të vogël gjuhës kret atë punë të madhe që e ke bën ta rënësh, ta bësh rafsh për tokë, ta prishish kret. Pasi po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men lem yada qawl az-zur wal amal bihi falesa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Nëse nuk i lën rrenat, rrenat bëhen me gjuhë. Dhe veprimet sipas rrenave, Allah s'ka nevojë ta lësh ti hajën dhe pijen. Shikoni? Domthon nëse ti rren edhe agjëron, hemese ke agjërim jot kotësht. Hemense. Pse se agjërimi ka qëllim, nuk është vetërisht pa bukë e pa ujë. Por ka qëllim të arrish takvallokun. Ja e ledhina amenu kutiba alejkum u siyamu kema kutiba ale ledhine min kablikum la allekum të tekun. O i besimtari është bërë ju e farz obligim agjërimi, ashtu si që ka qenë obligim për popujt para jush, me qëllim të bëni takva të devotshëm. Andaj kë gjuhë kur Muadhit i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i tha Muadhi ja Rasulullah, detyrat e islamit janë shumë, ma tregon në i matë shkurt që i përmledh këtë të, tha emsik alejke hadha, e kapi gjuhën, tha ruje gjuhën. E i tha Muadhi, e muahadhune bimanet e kellu mu bihi ja Rasulullah, tha kina me dhonë logari edhe për fjarë që i flasin. Tha hel ju kebbu nasu ala vujuhim o ala menakhirihim illa hasaida al-sinatim. Tha pse për ndryshe njerëzit kanë mu hedhë në gjehenem zvaras me ftyrë për tokë apo me humë për tokë, për poste si rezultat i asaj që kanë me korë me gjuhat e veta. Që cop e vogël e mishit që sot ti kur donë me argumentue, kur donë me mbrojt vetën tone, flet do më thonë me qindra fjalë dhe fjali në sekund e në minut. Ja ka vëndu Allahu dhu gjelal dy nofula, nartë edhe poshtë, që me e kontrolu ma shumë, ma pak me folë, ma shumë me ndëgju. Një gju e kemi, dy veshë i kemi, që ndëgjejmë ma tepër e ma pak të flasim. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men yadhmanu li ma bejne fekkehi wa ma bejne rëgjilehi adhman lehu gjenne. Kush më garanton atë që ka mes dy fëlqive dhe atë që ka mes dy kanve, i garantoj unë ati gjennetin. Andaj garantoj gjuhën edhe garantoj në derin, Allahu ta garanton gjennetin. Në më copë e vogël e mishit, ama pas ka zararin e madhë, damin e madhë nëse nuk kontrolohet. Adhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, men kane ju'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Kush beson Allahun dhe ditën e mbrëmjes, let fol fjalë të mira ose let hesht. E fatkeqësisht na sot nuk kam bukë edhe ujë gjatë ditës Ramazanit, ama fatkeqësisht ham mish të muslimanëve sa dush. I thuati pse san me buk, po Ramazan be ndalum është me angër ditën. Po deri tash be ishte angër ti mish, po çfarë mishi be kujt e bati atë mish? Unë me angër mish. Jam të majtë Ramazan, a gjenoj. Po ti as ke ndëgjuar atë që Allahu Kur'an ka thonë: "Wala yaktab ba'dukum ba'da", mos përgojeni njëri tjetrin. A ju hibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fakarehtumuh? A don dikush për juve tan mishin e vllaut vet vdekur, një gjë shumë e neveritshme? Sa unë s'po hafa se po maj Ramazan, atë gjithë ditën gibet bën. Ma do t'jek i mbush bakun tan me mish të muslimanve sa dush, desh baj, desh mës baj Ramazan.
A nuk kemi na dëshmitar të këtyre smundjeve të muslimanve. Në Ramazan është ka ardhë njëri ibadet me bon gjami, Kur'an me lezu, dhikër me bo, të kod me një vla tjetër edhe e ndërpresin ibadetin, e ndalin hajrin, e ndalin bereqetin dhe anisin gibetin. Smundje rrezikshme, mëkat i madh, sepse është çaq i lehtë për gjuhën tona, mendojmë që a subhanallah, shumë pak na shkon ndërmend se gibeti është për gjunahave të mëdhaja. Për gjunahave të mëdhaja. Mirë po fatkesisht, as në Ramazan se në lomë, kur kina me lomë. Andë nëse dojmë të fitojmë betejen me gjuhën tonë, duhet lomë gënjeshtat, duhet lomë ofendimet, duhet lomë sharjet, duhet lomë bartet e fjalve, shpifje, trillimet. Ishte një ditë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam me muslimant i ulur, e u tha, e të drune me një muflis, a dini tha kush është i falimentuari. I tha sahabët, ja Rasulullah, el muflis sufina men la dirhem lehu wala muta. Fa njeri fukara, pa pasuri, i falimentuar është tek ne, ai që s'ka dinar, dirhem ose pasuri, mal. Kush s'ka kur gjo? Shfarës që themi na dhe më thonë, pasi sen nuk ka. Tha për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ja dha një kuptim tjetër të falimentuarit, kuptim të ri, kuptim që neve na intereson që majmë Ramazan, që agjërojmë, na intereson, sepse dhe neve na ka plon. Tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, innel muflise min ummeti, men jeti jom el kijameti bi salatin, wasijamin, wazekat. Muflis, i falimentuar, tek nen din, fejn e islam, është aj që në ditin e kiametit vjen, shko, vjen, me namaz, me agjerim, dhe me zeqat. Shkon të Allahu Dhul Gjelal, na, sot, e kina majtë Ramazanin, kina fal namazin, dikush dhe shna pineve, ka dhonë dhe zeqatin. Me qëta punë të mira shkon të Allahu, që kej qef, se këmë bo punë të mira të mëdhaja, kanë më bo sebep me shpëtu, kanë më bo sebep me fitu. Mire po, vajeti, ka të shëtë me hadha, u ka dhe fe hadha, u akele male hadha, u asefe ke dhe me hadha, u adhara dhe hadha. Shikoni, pes veprime që kanë të bëjnë me shpifje, ofendime edhe lëndime të muslimanve. Thëtë mire po, ka ardhë me namaz, me agjërime dhe zëgjot, por e ka shajt njonin, njo, ka shpif për dytin, ka hangër pasurin e tretit, pa të drejt, ka derë gjakun e të katërtit, edhe ka godit pesin. Shikoni? U ka hi nërhak njerëzve, u ka bo padreci njerëzve, u ka bo hile njerëzve, u ka bo zullon njerëzve. Ka shah, ka ofendu, ka shpif, e sharja dhe ofendime dhe shpifja me gjumë bohon. Ka ngrën pasurin pa të drejt, ka derë gjakun pa të drejt dhe ka rejhë njerët pa të drejt. E ta shka ndodhë? Fëju të hadha min hasenatihi vë hadha min hasenatihi. Atëherë kur të vere ky që ke sha, që ke shpif, që ke përgoju, që ke i bohile, i lip hakun e vetë. E ti ki se vapet e namazit, se vapet agjërimit, se vapet e zeqatit. A i lip hakun e vetë, e ti ja ep se vapet tu ja ati hazëraj. Ja, ti merë hazër se vapet. Vjen njoni, jepja se vapet, veni dyti, jepja se vapet, se na me apshef goja, mëni me zhles për gjysëm ore 50 veta i përgujon. Këtë dë njën, pin lindjen përëndim, pin veri e njuk, qka të mtejkat mund është me përguju. Mëni me zhles. A sahar në ndodhë neve në ditë që ato me zhjise, sahar në ndodhë neve të ato me zhjise. Edhe vjen njën i jep se vapët, vjen i dyti i jep se vapët, i treti i jep, i katëpi, i pensti, i dhejti, i pesdhejti, i një qinti, i pesqinti, usosën se vapët. E tash,
Allah borxhi po dalin. E tash thot Allahu dhe gjelal me laqeve, dhe e tash kis ka se vape. Merën i gjunat këtynve, edhe ngarkojan i këti, që është fal, që ka agjenu, që ka dhënë zeqat. Merën i gjunat, ta, a i shkarkohet, ki ngarkohet. A i shkarkohet, ki ngarkohet. Ke i ngarku me se vape. Se vape të namazit, agjërimit, zeqatit, e pat, do më dhënë kodrën e madhe me se vape. Dha, u shpras. Që tash, vazhdojnë procesi, tash ka, ngarkoja gjunahet e tjerve. Ki shkarkot, ki ngarkot. Deri sa të bëhen sebeb këtë gjunahe, e të marit me lashet a njëri të qenë gjëhene. E si i fitoj se vapet kë njëri? Edhe si i ubi se vapet kë njëri? I fitoj se vapet me ibadet, e i hupi me gibet, e i hupi me prishin e raporteve shoqënore në rrethin ku ai jetonte dhe me cilët ai jetonte. Andaj, nëse don me fituar Ramazan, fito betejën me gjuhën tone, kontrolloje këtë gjuhë. Mos e lën me fol. Se ulemat kanë thonë fjala sa nuk e thoe ti e posedojshe. Ishte prona jote. Kur dul pi gojës tone, më nuk o prona jote. Është prone e tjerve që kanë dëgju. Andaj, kujdes për gjuhën, pra qëkë Allahu subhanahu wa ta'ala, imëson besimtar që ndjekin rrugën Allahut, që t'i zjedhin fjart, dhe undihmon mi zjedh fjart, wa hudu ila tajbi min al kauli, wa hudu ila sirati al hamid, ata Allah ju dhëj në fjalët e mira, ashtu si kësi ju dhëj ata në rrugën e drejt. Besimtari që e ndjek rrugën e drejt, i zgjedh edhe fjalët e mira, apo e qënë vend atë që ka thonë Allahun Kur'an vë kullu li nasi husna, njerëzve thunu fjalët mira, njerëzve thunu fjalët mira, jo ofendime në nëshmime, përbuzje, përgojime, shpifje, trillime, kështu më rafë.